Pisho gjanat, pisho gjanat, pisho gjanat. Që me thonë unë e ti kena bo një muhabet, a diçka, po po kupton që me hi ajo në qatë po. sistem, ku e di nesër, mas nesër, nashta shoqni mujna me pas, apo kupton? Po, pse po kalon, pse pe shtin ti vetë, pe shtin njerin me menu diçka tjetër? Vetë po ta fikson në kry qatë ide. Fiks. Tash ti çka mi bo? Po unë përderisa jam femën edhe e di qysh jam tek jam, unë kam siguri n'vete, apo kupton? Rri me kon dush, qysh dush, kur unë e di veten qysh jam, s'më pengon. Na ty të parë po të e shpes, e pam Big, Big Mama dhe unë njëri tjetrin, pse u bë me nerva, e kuptoj se këtu. Po dhe unë është pak paranojë. Voilà. Çdo gjë duket Jo, ama dhe u bëna me nerva se dyqy shumë tension ashtu se di, unë po, edhe pe interneti kur i kum këqyr, kur i kum po tu përla, tu përla, e kum këqyr nashta videon deri do sekunda dhe mos s'kum mujt, apo kupton? Se unë jam rrit me qato sene, me të përla, me me kur t'i ni njerëzit tu bërtitun, m'ik truni, apo kupton edhe mu me reagu jo mirë. Kështu që për qata dhe nuk kum dasht me reagu, se kum mujt, 100 herë dhe qetash kum pas rast me reagu, se për rrotlla ma ka sill, apo kupton? Edhe nuk kum reagu. Ama kur vjen puna me reagu, e di qysh reagoj tani. Po, më po, patjetër. Ki diçka thuma, direkt thuma, mos shko piqi, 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 piqi tu e sill rreth e rreth fermes, për me ardhë aty ku don ajo. Mos u bën njeri i keq, mos... Pse, pse po bjen veten qatë pikë që mos me mujtë kërkush me të pa me sy, apo kupton? Nuk ki nevojë me pru veten qatë pikë. Thjesht, eksperiencë, je tu njoft njerëz t'ri, për mu është knaqësi edhe nder që jam tu nejt me artista shumë mëdhaj, apo kupton? Edhe nesër me dalë unë nuk e kam problem, hiç nuk e kam problem. Pse se kum lon një muhabet mirë të po, secilin, po, një respekt, edhe ciao, fini. Nuk jam ardhur unë këtu me marrë çmimin para të këtyne njerëzve, a je tu kuptu, le s'të më vej. Qysh të sheh dikush prej jashti, kush je ti? Nesër e çel një biznes, kush ta shkel derën ty? Kush ta shkel derën ty me këtë energji që je tu e dhonë? Kërkush hiç, unë kam biznes, unë kam, kam femna që vinë dy herë në javë, vinë me i bo një shërbim që veç vinë me nejt me mua, po kupton prej sjelljes teme, voilà. Po, e di, jam ka të marrë vesh komplet. Thjesht fol direkt, apo kupton? Kjo është real, kjo që thu ti është shumë e vërtetë dhe është shumë real edhe e vlerësoj. Ama apet se apet unë nuk du mu bo ai sebepi që ti mu ni keq, a je tu kuptu, se jo, thjesht kam respekt për ty, jena tu kalu mirë, edhe kaq. Fiks fare. Qashtu është. Ama për ato, edhe 100 vjet me nejtë, qitu me një fermë, unë nuk muj me kriju respekt. Se tash e kum, e ka, po, e ka nis me të keq, apo po, kupton? Po, Erdh atë ditë tu bo bukë qitu, kishë, a e ngjekto, e ngjekto, e kam këtë shoqen Prishtinë, e kam... Mos hajde me mu afru me synime të qarta, se une nuk kum lind dje, moti jom dalë në asfalt. Kum jetu 8 vjet vetë e di une qysh kum jetu, apo kupton? Po. Jom dalë malit në zezë, nuk jom shku une me pasosh në xhep. E, po. Ti po vjen te une me qëllim, me ardhë me respekt, me kulturë, taman qysh duhet, qysh i ka hije një njerit, po, është tjetër sen. Ama po vjen ti mu me kqyr me m'bo shoqe, pse mos me t'u afru ty a? Jo, vëlloj, s'un më bën shoqe ti mu, për një qëllim mos me t'u afru ty. Po, po, Nëse po, do më bo shoqe, më bën shoqe taman, jo me pretendenca, se nesër mas nesër ma ngul. Fiks. Kështu që le s'të më bejnë, boll ma kanë ngul deri sot, s'du më dhe pikë. Fini, hiç s'i afrohna, zero. Qashtu është. All good. Tash, tash vazhdo stresi, vazhdojnë senet. Që mërë, sikur je ti më bëgja, si dish ti më mirë, si ndjesh ti më mirë. Ti je, ti je duke që je independent femër. Ui. Shumë mati bile. Po dhe në publik kur mos meno që mundesh me ra në sy veç tu kqyrë, unë e vetë, unë e vetë, unë e vetë. Ti e ke pru punën me konë vetë. Po, po. Ti e ke pru punën. Unë edhe edhe 10 vjet qitu me nejt, edhe me nejt me qita njerëz, unë nuk e bi punën mu përla me Frederikun, me këto, me ato, me ato. Mas Jo, pari kam respekt për moshën, kam respekt për. Për pozitën që kanë çfarë artista janë e krejt senet, apo kupton? Tamam, tamam. Se shumë vlerësoj. Kush jom unë, 29 vjeçare, mu çu m'ja kthy fjalën atina ose mi thonë jo për një sen që kam thot me Sa ba. herë ma kanë prishë edhe mu qefin Nuk jom rrit qatë mënyrë edhe njëri duhet me mshel gojën bre, me ul kryt në herë, jo da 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 si gjereshin. Si gjereshin. Thu se s'o kërkush, këtu veç ajo, kthe fjalën atij, nesër, mas nesër Big Mama, ku me ditë qa mu çu me më thonë qitu, more me loje, me krejt, qau, apo din, nuk muj m'ja kthy fjalën. Po, po, po. Se nuk muj edhe ku u kry, fini. A kupton është e moshës teme, gjenerate jemja, e di unë qysh ja kthej e çka bëj e krejt. Po. Ama, Qashtu. Hajgare s'ka. Qashtu. Ma mirë me të sha dikush për miri, se sa për keqi. Po, po, po. Se i sha vjen të dy anë. Po, bile me thonë, kqyre, që shko ka, çfarë edukate, çfarë kulture pas ka, se sa kqyre. Po, po. Kjo që e thu ti, është zero hate, only love. Uj. Unë jam pro qasaj, unë... Edhe unë. Ku ka energji pozitive rri, ku s'ka, s'ka shansë. Apo herët Andrea më tha, tu këcy atje, hajde që atje. Thash, s'po du me ardhë, se s'po nina mirë, o burë. Nuk po nina mirë, apo din. Po m'jep qëtu, po m'jep energji të keqe. Shikime, tri, pasana, thuje more, thuje që e ki, qite, qite. Amo me mu s'më përla, është pa, pa ditë as për çka je tu përla. Argumento. Për çka? Po edhe mu për Po për çka? Pse po rri unë me ty? Pa jena banor, a jena tu jetu bashkë, po, po kam me nejt me ty, kam me nejt me ato, me ato, qysh po rri me krejt. Ti ndreqa thej ty, ja ndreqa thej të Andres, tash ti çka me bo, a mu tranu naj kush tina me thonë qysh pse rrin ke me ty, a? Unë jam njeri Les të social, mbej. unë jam me love. Unë e afroj njerëzit, nuk i largoj, kërkon në botë. Edhe i kam tregue që si do që vi situata është open relationship, ka qenë, kështu që Njeri edhe me të shpisë në herë ka konflikt, apo dhe në shumë logjike. Po, po, të nesër, mas nesër, E lemo me njerëz që si një ish, po, vazhdon komunikimin, it's okay, po, e sqaron qatë sistem edhe u po, kry. Po, po jo ti për dit, për dit, për dit, për dit, tu bo skena, pse? Se me dalë që ti je vetë. Jo pse si je vetë, ke dasht me konë, e ke zgedh me konë vetë, se nuk je vetë, po e ke zgedh me konë vetë. Se as këta as një nuk janë të këqij që ti kur sillesh me respekt edhe me mirësi, mu çu me thonë ty ti je kështu e ti ashtu e ti Jo, ashtu. Po jo, jo, se me konë ashtu këta s'ishin këtu hiç. As kishin karrierë, as kishin kurgjo hiç në jetë. 0%. Se s'mundesh me bo as karrierë, as biznes, as pa kurgjo, pa njerëz edhe pa shoqni. Kur? Unë e shyqyr që i kam, mi rujt zoti që ata që i kam, e kam rrethin shumë ngusht, po Allah i mi rujt. You ride alone, po respekti është gjëja kryesore, vlerësimi. Edhe me një vend ku s'ka respekt për unë, s'rri. Hiç, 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 nesër, mas nesër, nuk dihet qysh vjen puna, më marrë puna qëto, as edhe një sekond nuk rri, me ditë se ku me ditë çka e kam damin tem, nuk rri aty ku nuk më respektojnë, edhe fini. T'jap respekt, du me marrë respekt, ciao. Fiks. Qashtu është? Ti duke si ke provu të na. Ke provu mm. shoqninë, ke shok, shoqet, Krejt i kom provu, valla. Biznesin, vetëm. Krejt i kom provu. provu. Pe as dhe në zhe. Po. Për shta s'më tra me cyni bashkë për vërgjë hiq. Hiq, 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 hiq. Ku janë shokët e mi Gjenevës, Luzanës? Ku janë të mitë se? Ku i kam të mitë unë? Nelci, ku je më bro? C'est la vie. Oui, oui. Jimmy, kujdes mikrofonin. A thu dashuru kënë ty, a që ka? Unë e kom, e kom pyet, a je dashuru? S'ka thonë, po as. Po më di unë tash. Ma shumë duket fiksimi i përkohshëm, nuk e di. Ose inati. Pse qysh teksi? Ha? Inat për shtash të ashtë, po i se na kena pas debate. Po po e di, po inati që si ka dalë vetja që shka dasht, apo Po, kupton? ajo mund t'jetë. Se nashta ka qef me dal, Po, ajo mund me bo t'jetë. naj darsëm këtu te arena Po, në pra, sen, qa apo ke di? ba Mirë, ajo lodha mërzita ke keq. Se s- për mu s'ka logjik, apo kupton? Unë ku me ditë sa vjet aq. Ki qysh ke ku me pas lidhje, a s'don? Jo. Ciao. A të ka vdek ndjenja për mu? U kry. Ça du me diskutu unë, njerëz jena more, mu kanë nda prindt mas 25 vjete, e mu çu me bo lufta, pse janë nda? Pse s'pe don ti, duje me zor? Jo, edhe jo. unë jam nda. Edhe unë kam një djalë 10 vjeç. Po. Në Zvicër. Po, jena nda si njerëz. Edhe gjithkush jetën e vet. Gjithçka një jetë, shka Unë as nuk e luftoj ato me ja marrë djalin, as nuk e luftoj me i thonë çka ka bën jetë. Shyqyr Zotit se është gocë pa vej, se është gocë tamam. Edhe rahat. Jo mër, po s'është fundi i botës që dash me dikon e li mu për 10 ditë me bo kit kit poter. E kum zonë tjetrin me pel për dorë dhe s'jam çu me bo kit poter, veç i kum thonë faleminderit. Se më ke bo nder. Ma ke thy. A e mora vesh, ka çfarë muhabeti, e ciao. Mu çu unë me hup veten teme për çka, për një mashkull. Kurr, për jetë. Me ditë se i fundit në botë është. Po, e thashë unë po, edhe me dashë kur fundit, unë du vetë, e E zgjedh veten. respektoj veten, absolut. Kurrgjë për amezjen, 0%. Qashtu? Njëjtë, a ka bo dhe me ato njëjtë, me Esterin. Ato, qysh e ka pas Kejsin. Po, A ka bo skena? Po, skena, po, tash ti ti, s'paske drejt me bo skena, pse se je tu lezetav me Albën që dhe ditë dhe ti s'guxon me bo skena me kërkan. U kry ti, e mur pronësin, po, pra, edhe u bitis muhabeti. Edhe pra, mi thashë, nuk jam objekt e njeri. Po se që Qashtu është? Ka nu veten para tanëve, pra ne. Edhe qështu gjë. Mm. Ju a mo njeri, qyre, me mu kthy mi ra pishman, mu kthy. Se unë kom hi të mrojt situata, në fillim. Mm. Po më të situata, unë nuk e njoh këtë Edhe vetëm thjesht unë kom mbrojt situatat, i kom thënë edhe kësaj, nuk kom mbrojt ty si Alb. Unë kom mbrojt disa gjana që kom pas janë ka i bajnë një femër. Mm. A di. Edhe kom mbrojt kauzat që Qyre, kur është njeri gabim, do të me ulë po, kryt, me shti nër kamë, që thojnë. Apo den, edhe kjo, me konë pak tru me pas, njerëz më rina gabojna. Po, edhe unë 100.000 gabime i kam n'jetë, me çka me bo tash ti? Nuk ekziston, njerëz jena. Kam mujt mu çu si zoj edhe mu ul me u kërku falje krejve, më falni, kum gabu, zoti fal, kush jena na mos me fal more, apo kupton? Edhe mos të kishin kthy krejt respektin, 100% për të ça Po, dushin. ndoshta qashtu ka zgjedh mënyrën e Po. vet, lojën e vet, ça me thonë. Po, me thonë drejtën këta janë muhabete adoleshentash. Ty be as në adoleshencë nuk kom pasë kësi tripa, kur hiç. Janë tripa tonë Nashta ku mujtë mu fiksua diçka, mo me ardhë në qitë pikja. U du tjetër lloj koneksioni me femnën. A kupton, du mu kuptu me ta. Unë nëse nuk, nuk, nuk e kam shok mas pari, apo din? Mi fol kejt be me nejt Po, pa, pa komplekse, pa vezvese, po. Edhe nëse ka shoqe, a ki shoqe, po. Kur unë e fitoj besimin te ti, po mërë edhe unë kam shok. Po. Unë ma shumë kam shok, sa që kam shoqe, apo kupton? Se logjik. Çka tash ti me bo? Po hin lidhje ti pi len krejt, po tani u dova, jo kthen në shoqënia jeme, jo. Jo, as No, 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 kurr. As unë nuk i kam qato sene. Numrin që e kam në Zvicër e kam që s'di sa vjet edhe hala e maj, domethënë Kosovë, hiç nuk e ndroj. Se po mu, kur s'du mu bo telefoni, mu s'më ban. As shoqe, as shokëve se kom kriju lidhja, po kupton? Po. Aman, a na merr dot dru? Po ça drush doni? Për të Për me dhez, Nga ata që a... morën pram. Po. Hajde, po. Po. Ku është ajo kova? Ah, jashtë. Kish mujtë shumë lehtë me la vetën, Ne, po nuk është mujmë për mënyra çdo vet. lidhje me hup tanë ato që kena Po jo, more, po shoqni, kam që njerëz, kena- unë që që kam Po. shok që që 10 vjet, që i senet që i flas me ta, as me vllazën mi nuk i flas. A kupton çfarë po. lirie kam, e çfarë shoqnie. Qashtu jam edhe unë. Kur vjen puna, po, ja njoftoj. Qëta janë shokët e mi, ta dish me kon rri, Po. kur të rri, rren edhe ti, pa problem. Jo më se edhe shok, shok që janë shok, që ta donë të mirën, e kuptojnë këtë sen. Edhe shoqet, edhe ta bojnë edhe për hajër. Po, valla. Se na nuk është se jena njerëz pa bagazhe dhe s'kena pas e s'kena bo, ne kena bo tana. Oh. Po kërkoj as femër të virgjër, as femër që s'ka shok, as shoqe. Po kërkoj një njeri që të jetë tamon sikur unë. Tash bashkë si unë, sikur unë me trip. Gati. Të bëni kërkesë të... Pa e vënon që si vakti, saj, dhe të shëtit. Ah. Për çdo ditë të më bona gips, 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 gips. Yes, motherfucker. Ku i ka shko Dardana? Ti ku i ka shko? A i han pulat jo, a? I han, po e kena mirë bjerë. Dardana, ik jashtë. Edhe lopët janë ka bitë, në po këta. Çfarë veni me, veç këqyre çfarë veni me shiju, mi dhonë edhe njerëz me mi shti me kesh, dhe diçka mi dhonë një energji pozitive, pasha zotin kur i kqyrsha pi jashtë do skena që tu qeth, thësha me motrën tem tu folë, thësha hej, qysh ka me mujtë, apo din, me, me duru e sene, e diskutojsha. Pa, pa, të ta jepën. Korriku. Po i lutem anën Të mbështetesh tek një mik Të besoj në ideal, të besoj në ideal. It's okay, it's alright. A hina këtu direkt? Po. Ku i morët, Olin? Atje. Tani ti duhet me qa drut. Po, bjere, s'pat. Bjere s'pat që te janë. Në me në vokë të U lodhë limi? Jo, më. Ishit atë në...